Përmes një deklarate për mediat, nënkryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho ka deklaruar atë që ai e quajti skandal të rilindjes, por në dallim nga skandalet e tjera, përsëritet vetëm kur ka zgjedhje. Partia Demokratike prej disa muajsh po ndjek me vëmendje se si Vangjush Dako dhe larut e tij po përgatisin skemën për të deformuar vullnetin e qytetarëve dursak, tha Spaho. Mekanizmi për ta bërë këtë është regjistrimi në listat e zgjedhësve të bashkisë së Durrësit i njerëzve me bindje të majta që aktualisht banojnë në territorin e bashkive të tjera, duke u ndryshuar në mënyrë fiktive regjistrin e gjendjes civile dhe konvertuar ata në banorë të bashkisë së Durrësit. Mëtej Spaho tha se skema ka filluar të zbatohet në muajin mars, kur Vangjush Dako u garantua që do të jetë ai kandidati i Partisë Socialiste për bashkinë e Durrësit. Teksa tregonte një grafik ku dëshmohen lëvizjet e qytetarëve në drejtim të qytetit të Durrësit, Spaho tha, sikur se shikohet në grafik, hyrjet e banorëve të rinj në territorin e bashkisë së Durrësit nga muaj qershor 2013 deri në janar 2015 janë mesatarisht 183 persona në muaj. Mëtej, Spaho tha se ky trend me rritje të lehtë vazhdon edhe në janar dhe shkurt me rreth 250 persona në muaj. Ndërkohë, sipas Spahos, në muajin mars, kur u vendos që Vangjush Dako do të kandidojë për Partinë Socialiste, skema fillon të zbatohet dhe hyrjet rriten në 774 në dy javët e fundit të prillit, 1412 dhe në total në prill janë 2702 persona. Ata kanë ardhur nga Vora, Preza, mini bashkitë e Tiranës, Kavaja, Sukthi dhe rrethet të tjera, tha Spaho. Njëkohësisht, për të mbështetur deklaratën e tij, nënkryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho ofroi edhe pamje të filmuara vizive të personave që janë bërë banorë së fundmi në bashkinë e Durrësit. Ju banoni këtu besoj. Këtu, këtu. Po, dhe rezultoni që qendrën e votimit janë kanë kaluar në Durrës. Jeni ndjeni apo jo, sepse ne po bëjmë. Më thënë ju votoni këtu për të votuar. Tu më votoni. Jo, shiko tani, Nezir Palushi dhe janë katër familje që janë kanë. Kush e ka kalu? Nuk e dim, prandaj erdhëm që ti verifikojmë. Kurse unë Si kalohet për shembull Durrës kur unë kam qysh 98-ën këtu. Jam dakord. Dhe pa e tërhekun pasaportën e zemrës. Domethënë është bërë pa dijenin tuaj kjo gjë. Po mund të kem dhënë fotokopje kartë, unë mund ta jap për punë, për shembull siç e kam dhënë në Tiranë, ma kërkon ti vinë ma kërkon mua fotokopjen. A kjo pasi dhe me siguron punë dhe do që të futem punë. Po. Kur si unë shkoj të tërhek pasaportën e zemrës vet. Nuk është se ke bërë letra, po. Firmën vet. E kuptoj. Dhe u nuk di. Si pas Spahos, asnjë prej të ardhurve rishtas në Durrës për të votuar në zgjedhjet e 21 qershorit nuk banon në vendbanimet e tyre zyrtare, të përcaktuara në kontratat e qeras. Spaho ka deklaruar se Partia Demokratike do të bëjë kallëzim penal për autorët dhe ekzekutorët e kësaj skeme, përfshirë çdo individ në listën e deritanishme që disponohet me emër dhe mbiemër nga kanë ardhur e ku janë regjistruar në Durrës. Njëkohësisht, sipas Spahos, Partia Demokratike ka vënë në dieni edhe organizmat e huaja ndërkombëtare në Shqipëri, siç janë Ambasada e Shteteve të Bashkuara, Delegacioni i Bashkimit Evropian, Prezenca ose BE-së të tjera. Së fundmi, nënkryetari i Partisë Demokratike tha se qytetarëve të Durrësit duam t'u themi se Vangjush Dako, i cili e përdori pushtetin për 8 vite për të ndërtuar perandorinë e bizneseve të tij, sot e ndjen urrëtinë e zgjedhësve. Për gjithçka ka abuzuar dhe përpiqet të deformojë vullnetin me votues të importuar nga rrethet e tjera të vendit, por nuk do t'i arrijë. Duke u drejtuar kryetarit aktual të Bashkisë së Durrësit dhe kandidatit të Partisë Socialiste, Vangjush Dako, Spaho tha se do të kesh një llogari të hapur me Partinë Demokratike nëse fut duart në zgjedhje. Hajdutët e zgjedhjeve do të kenë të njëjtin fund, si kudo, tha ai.